Ne vlerësojmë gjuhën e drejtë për drejtë të përshkrimit situatës dramatike në vendin tonë, në veçanti diagnostikimin e duhur të gjitha problematikave në çdo fushë që e kanë bërë të pamundur përparimin e vendit tonë në këtë proces. Bashndaj të njëjtin qëndrim lidhur me nevojën ulurise të forcimit të llogaridhënies ndaj qeverisjes, sidomos përmes përdorimit të mekanizmit të mbikëqyrjes, përfshirë komisionet hetimore që janë një drejt kushtetuese dhe pamohueshme e opozitës. Në rezolutë theksohet me forcë se është etik funksioni i kontrollit dhe i balancës që duhet luaj kuvendi për shtetin ligjor dhe demokracinë në vend. Vlerësoj lartë shqetësimin e shprehur për përhapjen e korrupsionit në të gjitha fushat e jetës publike dhe të biznesit, dhe në këtë drejtim nuk mund të mos vlerësoj angazhimin energjik të Partisë Lirisë për denoncimin e çdo afere korruptive nga qeveria dhe pushteti vendor i drejtuar nga Rilindja, duke nisur nga afera e inceneratorëve, e portit Durrësit, koncesionet në shëndetësi, infrastrukturë e me radhë.